Rruga nacionale Burel Skuraj e përgjithësish lugin e shkopetit ishte e këthyër në një problem të madhë saj përket notjes. Drejtuesit e mjetëva apo odhëtarët hidhin beturina përgjatë kësaj rruge, teksa konsumonin ushqime gjatë udhëtimit. Me gjithë fushatët të bëra për pastrimin e këti aksi të rëndësishm nga pushtetit vendor në matë, situata problematike rikëthejhej me njëherë pas aksioneve. Rruga mbushe me mbeturina të hedhura për saj, duke shkaktuar jo vetëm dotje, por edhe një panoram të shumtuar të luginës së bugur të shkopetit për t'ju ardhur në ndihmë udhëtarëve, drejtuesve të automjeteve apo bizneseve që operojnë në këtë rrugë, Bashkia Mat ka vendosur disa kontejner për hedhjen e mbeturinave. Ato janë vendosur në pika kyçe ku dhe ndotja ka qenë më e madhe. Tashmë është në dorën e qytetarëve që lëvizin në këtë aks rrugor që mbetet nga ushqime që konsumojnë gjatë udhëtimit, ti hedhin në kontejner e jo në rrugë, siç edhe është deri sot. Kontejnerët do të pastrohen nga firma që menaxhon pastrimin e mbeturinave në Bashkinë Matit dhe ato do të, të tërhiqen sipas një grafiku të përcaktuar.